ndahet nga jeta muzikanti italian Marcello Abbato. Arti italian ka humbur një nga figurat më të denja të muzikës klasike, është ndar nga jeta kompozitori, dirigenti dhe pianisti italian Marcello Abbato. A i ka lindur në 7 tetor të vitit 1926 në Milano, urit nga një familje artistësh ku muzika klasike ishte thelbi çdo gjëje. Abbato në Shqipëri do të mbahet mend për ndihmën që dha për artin ton. Abbato ka lënë firmën e tij në vepra orkestrale, një balet, pjesë të shumta për piano solo dhe një numër veprash të dhomës. Abbato ka performuar me Filharmoninë e Vienës, me të cilën ka realizuar dhe ka luajtur të gjitha 27 koncertet e Mozart për piano. Ai ka bashkëpunuar në disa kompozime me Roberto Goitre. Në vitin 1989, ati u dha medalja art për kultur dhe art të merituar nga qeveria italiane. Abbato është djali violinistit Michelangelo Abbato, vëllai i dirigentit Claudio Abbato dhe babai i dirigentit Roberto Abbato, dhe artisti digital Adriano Abbato.